Arsyet e njohura të Sali Berishës për të rimarë drejtimin e Partisë Demokratike dhe për të mbajtur radhët e pjesës që ka marrë tashmë e bëjnë të prishme thirrjen prej tij të një proteste pikërisht ditën e mbajtjes në Tiranë të samitit të BE-s për Ballkanin Perëndimor. Berisha e ka jetike t'i mbajë ndjekësit sa më larg kontaktit dhe ndikimit që do të kishin në mendjen e tyre pyetjet e vështira që lidhen me izolimin dhe bojkotimin e tij de facto nga gjithë faktorët politik perëndimor. Për këtë arsye, është i detyruar të manovrojë me narrativa dhe veprime që i mbajnë ata vazhdimisht të zënë në një rreth të dhënë mendimesh e veprimesh. Pas konsumimit të shpalljeve se foltoria ka ngritur entuziazmin në mbar globin, apo të pandemës se Republikanët Amerikan do të anulojnë sankcionimin e tij, edhe pas sankcionimit edhe nga Mbretëria e Bashkuar, shpresa e Berishës ka qenë dhe është të gjejë një dorë të zgjatur e një derë të çelur në Europë. Ai ka ushqyer ndjekësit me idenë se në Europë ka dyert të hapura. Ndërkohë, vin 27 kryeministra dhe kryetar shtetësh të BE-s në Tiranë dhe asnjë nuk do të ketë takim apo komunikim me kreun e rithemelimit të PD-s, pavarësisht se prezantohet si shefi opozitës në Shqipëri. Në një situatë normale, kjo nuk ka kuptim të keq dhe as rëndësi në fakt. Si rregull, mbledhjet a vizitat e kryeministrave dhe kryetarëve të shteteve nuk parashikojnë takime bilaterale me krerët e opozitës, por duke qenë se ky rregull nuk është zbatuar në mënyrë strikte në Shqipëri, dhe duke qenë se zbatimi i normal në 60-tor e le zbuluar zotin Berisha, përkundrejt shumë prej ndjekësve të tij, hapet një problem që duhet mbyllur. Këtu është dhe protesta për të treguar partnerëve të BE-s, kush është Edi Rama, etj. A thua se nuk e din, a thua se nuk kanë informacion të qartë të bollshëm për korrupsionin dhe krimin në Shqipëri, gjë që e pasqyrojnë me saktësinë raportet e tyre vjetore për Shqipërinë. A thua nuk e din tjetrën që opozita ka zhvilluar vazhdimisht protestat e mëdha kundër qeverisë, dy më të fundi në Korrik dhe në Nëntor, dhe mund të zhvillojnë të tjera sa herë të doj, madje edhe në 60-tor. Nuk ka debat për të drejtën e protestës në Shqipëri. Ndryshe nga disa të drejta të tjera që janë më të garantuara në letër se në zbatim, e drejta e protestës është një e drejtë e fituar tashmë. Debati për këtë të 60-torit është për datën që përkon me mbledhjen e samitit, debat jo nga qeveritë e vendeve të BE-s, por këtu brenda nesh. I vetmi argument për të përligjur këtë protest plot me ekuivoke sa i takon qëllimit është prania në Tiranë një numri shumë të madh gazetarësh të medias europiane që ndjekin samitin. Dikush ka menduar të shfrytëzojë këtë prani për të prodhuar shumë fishuar një kundralajm me shumë regjistra me samitin e BE-s, duke harruar se një kundralajm kësaj, më shumë se sa një Shqipëri në vlim që njihet në faksi e tillë, do të shumëfishojë për publikun europian sankcionimin e Sali Berishës nga SBA dhe Britania e Madhe. Pasi çdo lajm do të pasohet me këtë sqarim. Nga kjo pikpamje, protesta e ideuar për të vrarë me një gur disa zogj, siç thot një shprehje popullore, do të përfundonte me gjuajtjen e gurve kundër vetes. Nga do ta rregullosh dhe sa do të përpiqesh ta veshësh me lojra fjalësh sikur është për të mirëpritur kryeministrat dhe presidentët e 27 shteteve. Protesta e 60-torit, përderisa quhet e tillë, mbetet një protest kundër samitit. Samitin nuk e ka thirrur Tirana. Tirana është thjesht vendi që kanë zgjedhur organizatorët dhe kryeministrat e vendeve të BE-s për mbajtjen e takimit të tyre për Ballkanin Perëndimor. Ata nuk vinë se të ftuar të qeverisë dhe kryeministrit të Shqipërisë. Sigurisht, Tirana dhe qeveria e Ramës kanë nderin të presin sa më mirë dhe të krijojnë të gjitha kushtet për mbarvajtjen e samitit. Këtë nder e kanë të gjithë shqiptarët që kanë kontribuar ndër vite dhe sot e kësaj dite për një Shqipëri të hapur europiane, euroatlantiste. Berisha është politikan i vjetur me përvojë. Ai e di shumë mirë se partitë nuk protestojnë kundër samiteve të BE-s, atë NATO-s, në përjashtim të rasteve kur janë hapur me program kundër antarësimit të vendit të tyre në BE apo NATO. Grupet e interesit po. Ata e kanë zakon të protestojnë fort në distancë sigurie me vendin ku mbahet samitet, kundër pikave të ndryshme të rendit të ditës me të cilat nuk janë dakord. Siç ka bërë media paraprakisht, presidenti i Komisionit Evropian, zonja von der Leyen, samiti i 60-torit në Ballkanin Perëndimor do të diskutojë për energjinë, për infrastrukturën, për zhvillimin ekonomik, për mënyrën e trajtimit të krizës që derivon nga agresioni pa provokuar i Rusisë kundër Ukrainës, dhe lidhur me këtë, edhe si mund të mbështetet më mirë Ukraina. Nuk shoh të ketë asnjë pikë për të kontestuar nga ndonjush këtu në Shqipëri. Samiti është për rajonin. Shqipëria është zgjedhur si një vend i gjithë pranuar nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Shqipërisi bën mirë gjithçka që forcon partneritetin e saj me BE-n dhe SBA-n. Opozita, cila do qoftë ajo, duhet të sillet si të ishte qeveri për çdo çështje, akt apo ngjarje që na afron me Europën. 60-tori është një ditë e shënuar për ëndrrën europiane të popullit shqiptar pa dallime partiake, siç ka qenë për ëndrrën euroatlantiste. Vizita e presidentit të SBA-s George Bush i riu në vitin 2008. Kundër një samiti të BE-s në Tiranë mund të protestojë një pakisë shumë e vogël që është kundër integrimit të Shqipërisë në BE.
O kurseci, ata që prohoritën të parët thirrjen e duam Shqipërinë si gjithë Evropa dhe caktuan bashkë me ta dhe doradorës me shumicën dërmuese të shqiptarëve drejtimin një herë për gjithmonë të buzullës së Shqipërisë nga Perëndimi.